Sot tek sanxhida shkallët për herë të fundit si ministër i jashtëm ndjeva realisht që nuk do të jem më pjesë e punës përditshme të këtij institucioni. Por ndjeja me fat që do të jem pjesë e historisë së tij. Nuk ka garanci se ajo çfarë kemi përpara do të jetë domosdoshmërisht më e mirë a më e lehtë se ajo çka lëm pas. Fjala më e shkurtër e jetës time. Unë i nënshkruar Edi Rama në funksionin e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë dhe ministrit për Europën e punëve të jashtme i delegoi zotit Ken Cakaj, zonës ministër për Europën e punëve të jashtme, detyrën e drejtimit të ministrisë për Europën e punëve të jashtme dhe përfaqësimit të ministrit për Europën e punëve të jashtme brenda dhe jashtë vendit. Faleminderit. Ky transferim autoriteti institucional nga zoti Bushoti, të cilin e falenderoj nga zemra për kontributin e tij në këtë ministri, tek unë nëpërmes kryeministrit Rama, të cilin në fakt nuk dija si ta falenderoj për besimin e dhënë dhe kujdesin e treguar ndaj meje në çdo hap, nuk nënkupton asnjë ndryshim objektivash strategjike dhe politike të qeverisë shqiptare në kuadrin e politikës të saj të jashtme. Mbetëm shpres plot, që kujt i kam rritur në vesh fjale a keqe për mua, të mos jemi dukur edhe aq i keq në paraqitjen time të parë, e nuk thonë më këtë në Tiranë, më mirë syri se nami, shpresoj se unë do të bëhem më i mirë ndërkohë,